Një rast tjetër i ngjashëm kur territoret përcaktohen me emrin e një njeriu mund të jetë vetëm në rastin e Amerikës. Por ndodhet edhe me heroin ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu në këtë art të vitit 1455, kushtuar Papës Nikola V, në të cilin territori i Ballkanit ndeshet me toponimin Skënderbeu. Ndodhet toponimi Skënderbeu. Është një rast i jashtëzakonshëm ku emri i një territori identifikohet me emrin e një figure, i cili po ashtu identifikohet me popullin e tij dhe me frikrat metropolitane të Evropës të asaj kohe. Harta është bërë në 455-ën nga Bartolomeo Pareto, i cili ishte një kartograf që furnizonte Vatikanin me hartat gjeografike. Ishte njëri i afërt i Papës Nikolaj V. Pra kemi të bëjmë me dy gjenovezë. Pa dyshim që Gjenova në shekullin e 15 ishte një nga qytetet më të rëndësishme të Europës, sepse ishte një republikë Gjenova, sikur se dhe Venediku ishte republikë, ishte republikat detare, dy republikat e mëdhaja detare, të cilat kontrollonin rrugët e Mesdheut. Po pse paraqet rëndësis bulimi kësaj harte në këtë kohë? Skënderbeu paraqitet si një hero europian këtu, sikur sa i ka qenë një hero europian i rëndësishëm, dhe pra kjo hartë në një farë mënyrë fashit, në mënyrë definitive, përpjeket për të thënë që Skënderbeu u bë mit pas vdekjes së tij. I gjithë enfatizimi i kësaj figure bërë pas vdekjes ishte shumë më i vogël nga çka i përfaqësonte në gjallë tij. Kjo hartë do të qëndrojë ekspozuar për publikun 2 javë në kod në kryeministri. Më pas ajo do të kthehet në Bibliotekën Kombëtare Qendrore të Romës, ku do të ruhet në rafte speciale.